shërbrimi i votave me kusht, i votave nga diasporas dhe i votave të personave me nevoja të veçanta po i mbanën ethe kandidatët për kryetar të komunave, ku diferenca në vota është shumë e vogël. Bëhet fjalë për Prishtinën, Prizrenin, Dragashin dhe Istokun. Në Prishtinë, diferenca mes Shpend Ahmetit të Lëvizjes, Vendvendosja dhe Arban Abrashit të LDK-s është vetëm 307 vota, ndërsa në Prizren, diferenca mes Mytaher Haskukës nga Lëvizja Vetëvendosja dhe Shaqir Totës PDK-s është 330 vota.